Unë nuk dua kurseci që kësaj çështje t'i jap çdo lloj perceptimi apo ngjyrimi politik. Por ne të gjitha rastet janë raste që këta persona i kanë me drejtsinë. Pavarësisht faktit që në rastin e personit që u flisni, është një kallëzim i bërë nga anëime në cilësinë e deputetit, por edhe në cilësinë e një qytetari, të njohur me një element, një vepre penale. E kam ndjekur atë çështje prej shumë vitesh, që kur gatuhej ajo formë privatizimi dhe pastaj gjitha vepra penale që kam pasuar, vazhdoj të mbetem i bindur që rasti përvezimit kompleksit Partizani është një rast tipik, sin librat e kriminalistikës, që një pjesë për jush kanë studiuar, të korupcionit. Dhe, por nuk duhet hy në asnjë lloj komenti, sa i përket dhe ju e keni parë. Sot, në Shqipëri, përballen dy botë. Keni Partinë Socialiste, grupin e saj parlamentar, që nuk bën asnjëherë asnjë koment, por asnjë akuzë që ngrihet ndaj njërit prej nesh. Besoj që bëjmë dakord, keni dëgjuar ndonjëherë një deputet, një ministër, një përfaqësues Partisë Socialiste të komentoj një vendim të prokurorisë apo një vendim të gjykatës lidhur me një rast vetëm. Dhe ndërkohë keni edhe këtë rastin tjetër që besoj që dini fare mirë, sikurse unë e thash që ju lexoni çdo ditë ato vendimet që bëhen publike për shkak të avokatëve, dhe besoj që e kuptoni qartë që është një korrupsion i pastër. Një funksionar publik përdor firmën, përdor pozicionin e tij, përdor dhe funksionarët e tij brenda ndërtesës për përfitime të palishme apo për lehtësim procedurës, se këta po lehtësohet procedurën, edhe ajo është ushtimi ndikimit palishëm, po ashtu është një vepër tjetër penale, por tu është korrupsion, sepse në fund fundit janë krijuar miliona pasuri. Lidhur me pyetjen tuaj të parë, dua që të them se kam dëgjuar shumë interpretime nga mediat. Kodi i procedurës penale neni 237.4 është shumë i qartë për mënyrën e zbatimit të arrestit në shtëpi. Pra, kodi procedurës thotë gjatë arrestit në shtëpi ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit me burg. Ky është kodi. Nuk e kam shkruar unë, nuk e ka shkruar as zotëria, por e kam votuar dhe unë, e ka votuar dhe zotëria. Dhe këtu është ndarja dy botëve, sa i respekton ligjin. Kështu që nuk do hyrë në asnjë koment, dhe po ashtu du t'ju them që nuk kam pasur asnjë kontakt me policinë e shtetit, sa i përket detyrës që ka policia e shtetit, që shtetasi në fjalë të trajtohet një lloj si çdo shtetas tjetër në këtë vend. Dhe policia ka të përcaktuar nga urdhri i dy prokurorëve se si e ushtron kontrollin në zbatimin e këtij vendimi. Dhe pastaj, është natyrshëm që policia referon tek prokurorët të gjitha konstatimet që ata bëjnë gjatë zbatimit të këtij vendimi të gjykatës dhe të urdhrit që ka nxjerrë prokuroria për rastin. Është e papranueshme, por megjithatë besoj që i takon institucionet tjera që të bëjnë komente mbi këtë, jo ministrit të brendshëm.